Forca parë kishe marr tagra dhe më shumë se ç'duhej. Dhe sigurisht nuk ishte zgjidh problem, por kishe krijuar një problem akoma edhe më të madh. Që ishte? Që arrinte deri në vënje pezullimve, pezullim që të mos bëjnë pezullonte prona, që të mos bëheshin veprime mbi to dhe ka akoma unë 2018 kam gjetur akoma prona të bllokuara nga task force. Nga task force e 2014-s. Që atë tagër e ka gjykata dhe s'mund ta marrin task force. Me sa mbaj mend atëherë kur mora task force-n kërkova një statistik. Dhe doja të dija deri në vitin 2013-14 sa ishin pronat nga qeveria Rama, qeveria Berisha, Nano, Meta, sa ishin pronat ishin regjistruar dhe kishin marrë certifikat, dhe sa ishte pjesa pas. E ngelur. E ngelur. Në ato vite doli dikush, më doli dikush një vlerja 50 prona, ndoshta gjithë regjistruara, dhe ndërkohë për periudhën që ishte Zoti Hyseni, ishte bërë një masakër regjistrimesh. Por them që duhet të ketë një diferencë midis, nuk e di zotëria ka me kthim si pronar me dokumentat vjetra apo me AMTP pronën, një në Strasburg, një pyetje kot. Do vim te historia e zotërisë vjetër. Që do të thotë, këta topografi që kemi sot, me këto të dhëna që kemi në këto 30 vjet, a janë në gjendje të ndajnë në 45-ën, çfarë është pronë që i takon shtetit dhe çfarë është pronë që i takon qytetarit A, B, C? Kush ishin hapat që ndërmori task forca? Çfarë bëri task, për çfarë vletën këto task forca? Domethënë task forca u ngrit për të evidentuar të paktën ajo që unë drejtova, por domethënë kishte një vullnet politik për ta zgjidhur, domethënë, dhe për ta kuptuar bregdetin. Jo, Brisin. Task forca u ngrit për të evidentuar sepse aso kohë kryeministri do të bënte korporatën e investimeve dhe duhet të evidentoheshin të gjithë pronat shtet, të cilat mos ta administroheshin më në duart e krye bashkiakëve që njëri e merrte tjetri e jepte, se për mua për shembull i pari ku të jetë në burg është Jorgo Goro. Pse? Sepse do të jetë në burg. E do ta shpjegojmë avash avash. Duhet kuptojmë diçka. Ky nuk është një problem vetëm shteti. Prona në Shqipëri ka më shumë të vrarë se 97-ta. Që do të thotë dhe ato komisionet se vërtet u bën ish tani 500. Po, i ka, po pra po është e para prandaj vetëm më shumë jemi vrarë për pronën sesa në atë luftë civile që u bë. Të gjitha individët të cilët ju dha e drejta që u krijuan ato komisione, sepse nuk ka fillu problemi sot, ka fillu problemi që atëherë, kanë marë, kanë shpërdoruar, kanë bërë amë të posi pas qefit, dhe gjitha parë që kanë bërë, kanë vajtur, kanë marë në këshillën e qarku të bashkisë së Vlorës, e kam thënë hartat, sepse aso kohë, to ka bujësore, dhe po të shikosh amë të pëja ka ca ngastra numër, që janë ca numra ngastra, që edhe ato janë fiktive, E ke fjallë për dokumentin e falsifikuar që është hetuar nga prokuroria. Dhe ti do shohësh, ajo që ka vumë re, dhe unë kërkova bashkëpunimin e prefektit aso kohë, sepse dhe prefekti ka një peshë në verifikimin dhe nuk ishte asë një loj vullneti zotria. Ti do shohësh që ti ke prona jo bujësore, toka jo bujësore, që janë ndarë mamë të pë. Ti do shohësh në Mosgaboj, se tashin së më këtët, jo Karaburunit. Rrugës ku shkon për në Vlorë, Pasha Liman? Pasha Liman është afër Karaburunit. Okej, okay, Pasha Liman e pjesë aty do shohë që ka më të pë. Ka më të pë, në zonë ushtarake, nuk di unë që i bënte shkonin në këta që punonin dhe bënin ara atje dhe ku ta di unë që ato ka shkishte. Dhe është bërë një abuzim shumë i madhë ndër vite.